Kemi dëgjuar thotë është që ka diskutime mbi dhikrin se kur bëhet, a mas farzet apo syneteve. Është e vërtetë që ka diskutim dhe debat mes medhebeve për këtë çështje, por hadithi është i saktë, hadithi mballall, hadithi i le të themi i ajetit kursi. Dhe këshilla që ka thënë pejgamberi sa sem që më thon mas farzit 33. Ndërsa hadithi që thotë nuk rrinte mbas farzit dhe qohej ose lëvizte, bëhet fjalë për fjalën estagfirullah, Allahumma ente selamu, minke selamu, barakte edhe lëgjëve. Pastaj kthehet tek njerëzit, po jo që falte sunetet apo bën të dhikrin mrapa. Pra zakonisht tradita e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam është transmetuar dhe porosia e tij ka qenë që dhikrit bëhet mbas farzit dhe si më thon ato pra ajeti kursi dhe dhikrit bëhet mbas farzit. Është e vërtetë që ka nga medhebet që e thon mbas syneteve.